klasat e 7-a. Në këtë orë dhe në orën pasardhëse, unë do të shpjegoj se si ju do të punoni temën e detyrës së portofolit. Tani, u e kam dhënë në shënim, për gjithsesi, unë do t'i shpjegoj me video se si do t'i punoni. Atëherë, detyra e portofolit për këtë periudhë do t'jetë 3 bim dhe 3 kafsh për një mjediset që do të zgjidhni juve. Unë në orën e parë kam trajtuar 3 bimët. Pastaj në dhe mjedise të ndryshme, dhe orën tjetër do të trajtoj kafshët. Tani, mjediset që unë kam zgjedhur, normalisht që tabela ime nuk mban shumë mjedise, dhe unë jam munduar të marrë një mjedis toksor dhe një mjedis ujor. Mund të ishim mjedise toksore të llojeve të ndryshme, sepse kemi mjedis toksor që unë them që ju e njihni, që është libadhi. Besoj se keni mjedise toksore të tilla siç është pylli, apo mund të thoni mali, apo mund të thoni mjedise toksore të tjera, domethënë që keni parë juve, çfarë do lloj mjedisi toksor? Ose që e njihni mirë, mund të jetë edhe që e keni parë në televizor, në dokumentar. Nuk ka rëndësi, do të merrni 3 gjallësa bimore dhe do t'i përshkruani në lidhje me përshtatjet që kanë fituar këto gjallësa për të mbijetuar natën mjedis. Atëherë, në livadë. Bim karakteristike të livadit janë disa. Megjithatë, un po përmend disa prej tyre. Ndërmjet tyre kemi tërfilin, radicchia, grami, lulkuqia, lulendelia, cikoria, kaqia, e të tjera bim, të cilat të gjitha llojet që un thash, e grami, edhe të tjera, të gjitha këto që un thash, janë bim të cilat janë me 7 lartësi të vogël. Nuk janë bim që kanë 7 të madh. Maksimalisht 7 të tyre shkon deri në 50 cm. Pra, janë bim me 7 të vogël. Ajo çfarë duan të gjitha këto lloj bimësh është në livad, është ndriçimi i lartë. Pra, po marrim bimën e parë që un kam marrë në studim dhe që është tërfili. Tërfilin nuk e di se sa ju e njihni si bim. Por nga vetë fjala, tërfil do të thotë është një bim e cila ka gjethen me tre fleta. Me tre fleta është gjethe e përbër me tre fleta. Dhe fjala tërfil do të thotë pikërisht të. Trifolium është në gjuhën latine emri i tërfilit. Ai ka rraj të holla, si qime të holla, të cilat dalin nga rrënja mboshtore. Tërfili është bim me rrënjë mboshtore, sepse është bim bishtajore. Dakor? Është bim bishtajore. Ka zë si përfaqe të madhe në mjedisin ku rritet. Pra, a i shtrihet në një si përfaqe të madhe. Qfarë ndimon kjo? Rrënjët e holla ose qimet e holla që dalin nga rrënja mboshtore e ndihmojnë tërfilin për të rritur si përfaqen e kontaktit me tokën dhe për të marrë sa më shumë ujë dhe kripra minerale. Sasia e madhe e ndriçimit, duke zonë si përfaqe të madhe, do me thënë dhe si përfaqe e ndriçimit, sasia e ndriçimit që do marrë është me lartë. Dhe kjo e ndihmon që ai të zhvillohet dhe të rritet më shumë. Tjetër, ato rrënjët mboshtore janë rrënjë të fuqishme që e marrin shumë lëndë ushqese, por që jo vetëm këtë. Ato komunikojnë edhe me gjallësat bakteret azotofiksuese për të fiksuar azotin, sepse thash pak më parë, është bishtajore. Tërfili është bim bishtajore dhe fikson azotin. Prandaj është një ushqim shumë i mirë për gjallësat shtazore, të cilat marrin shumë azot për të krijuar proteinat e tyre. Radicchia. Ndërbimet e livadit përmendet edhe radicchia. Tani, radicchia është bim edhe mjekësore, është bim që përdoret shumë në gatime, është bim e shishme, do me thënë se përdoret edhe për salatë, po përdoret edhe për gatime të tjera, radicchia. Ajo ka rrënjë mboshtore, përsëri.
dhe rrënja boshtore futet thellë në tokë, e cila është e pajisur me rrënjë dytësore ose si qime thithë se anësore, që e ndihmojnë atë të rrisë si sipërfaqen e kontaktit me tokën dhe që e ndihmojnë që të marrë sa më shumë ujë dhe kripra minerale për të kryer procesin e fotosintezës. Edhe radhiqa kërkon shumë ndriçim, prandaj është bindë që rritet në livadë. Kërkon shumë ndriçim diellor për të kryer procesin e fotosintezës. Nuk është bindë hijedashëse, është dritëdashëse. Kemi rënjë, gjithashtu kemi pra gramin, një tjetër bim e cila rritet në livade. Ato tapetet e blerta që rriten në livade natyrore, në shumicën e rasteve janë prej gramit. Nuk janë prej loliumit, si që është bima që rritet në tapetet e blerta që janë artificiale, që kryohen nga dora e njeriut në sheshet e qyteteve. Por janë prej grami. Është bim me rrenjë gjufkore. Është bim me trup të segmentuar. Ky trup i segmentuar dhe rrenjë gjufkore bën që në çdo segment ai lëshon rrenjë, sa herë që segmentohet, në rritet, segmentohet në tokë dhe lëshon rrenjë të reja. Dhe rrenjë gjufkore ndihmojnë çfarë? E ndihmojnë bimën të kapet thellë dhe sa më mirë me tokën, por e ndihmojnë dhe tokën për të mbrojtur nga erozioni. Tjetër, edhe kjo është bim me që kërkon ndriçim të lartë. Shtat lartësia e gramit shkon maksimalisht 10 cm. Në zonat ku ka lagështirë të lartë, ai shkon me shtat lartësi deri në 10 cm. Pra është bim dielldashëse ose dritëdashëse. Prandaj rritet në livade. Në zonat në të cilat ka shumë lagështi, ai shkon thjesht deri në 10 cm lartësi. Unë kam marrë dhe një mjedis tjetër. Mjedisi tjetër është mjedis ujor, mund t'jetë liqen, mund t'jetë edhe lumë, mund t'jetë edhe përrua. Këtë do t'a zgjidhni ju. Unë kam marrë disa lloj bimësh që kalojnë ose që rriten anës lumeve ose dhe anës liqeneve. Ju dhe zgjidhni, mund njëni bim të tjera të cilat rriten në këtë mjedis. Një bim karakteristike që rritet të anës lumeve ose anës liqeneve janë kallamat. Kallamat kanë rrënjë të fuqishme me të cilat të ngulura thellë në shtratin e lumit ose të liqenit dhe e që e bëjnë atë një bim e cila mbahet fort nga dallgëzimi ose nga përplasja e rrymës së ujit, qoftë liçenit, qoftë të lumit, apo dhe të përrojit. Por zakonisht, këto i kemi në zonat e qeta të lumit, edhe kalamat, do me thënë kalamat, edhe për lumin, por edhe për liçenit i kemi anësh. Tjetër, kemi hapsira boshe, është bim e cila nuk ka palcë nga brënda, është hapsirë boshe me një strukturë të fortë të qëndrueshme nga jashtë dhe ka hapsirë boshe, pra është e lehtë, kallamat janë të lehtë. Dhe janë, si të thuash, kanë elasticitet në lëvizjet e tyre, pra ndaj dhe i përballojnë goditjet e valve, por edhe të erës, kur frynë. Nuk shkullen, nuk rëzohen, nuk thyhen, përveç në justuhit të madhe, shumë të madhe. Shkojnë në lartësi deri 5-6 metra, sidomos kur rriten në vendet në liçene, në zonat liçenore. Sepse atje duke që në anë, ndoshta ndikon pozitivisht, jo vetëm ajo, po lagështia, do më thënë në prania e ujtë, sepse jam bim ujdashës, por ndikon pozitivisht edhe që dallgëzimi nuk është aq i madh sa që mund të jetë në brigjet e lumenjve, sepse gjithmonë lumi, sado që të jetë, ka një dallgëzim. Kemi bimën e mangrovës. Bima e mangrovës është bim ujore. Është bim drunore dhe ujore. Kjo lloj bime rritet anës lumenjve më shumë,
Dhe kjo lloj bime ka për të ulur dhe për të larguar sasinë e ujit, për të ulur sasinë e ujit dhe për të marrë frymë dhe për të larguar një pjesë të ujit, ka edhe rrënjë ajrore. Pra, disa rrënjë ngrihen në sipërfaqe dhe zbresin prapë në ujë, pra rrënjë ajrore. Gjithashtu ka gjethe me sipërfaqe të mëdha. Pse? Rritja e sipërfaqes së gjethes bën të mundur rritjen e numrit të gojzave që gjenden në pjesën e poshtme të gjethes dhe si pasojë e kësaj bën të mundur transpirimin e sa më shumë ujë ose largimin e sa më shumë ujë nga bima e cila jeton në ujë. Ai nuk kalvet nga uji, sepse ka mënyra përshtatje me të cilat ajo mbrohet nga ky fenomen. Kemi gjithashtu bimën e rrapit. Bima e rrapit është bimë që gjendet shumë, sidomos në shtretërit e lumenjve. Në shtretërit e lumenjve ato janë edhe për të mbrojtur tokën nga erozioni, por vetë bima çfarë përshtatshmërisht ka fituar. E para, ka rrënjë të fuqishme boshtore, të cilat degëzohen me anë të qimeve thjeshte në thellësi dhe gjendet gjithmonë tash në shtretrit, në anë, në pjesën ku kalon lumi, për shembull, gjithmonë në anë të lumit ose të prrojit. Normalisht që është bimë ujdashëse, sepse prandaj rritet më shumë aty. Por, përveç kësaj, ajo ka, është bimë gjithë e gjërë. Për shtatshmëria që ka fituar, është gjithë e gjërë. Që do të thotë si përfaqa e gjethes, te kjo lloj bime, është e madhe. Duke qënë si përfaqa e gjethes e madhe, si thamë, thamë që rritet numri i gojzave që gjendet në pjesën e poshtme të gjethes dhe rritet aftësia e bimës për të larguar ujin e tepërt nga trupi dhe për të mos shkaktuar vdekjen e qelizave bimore nga tepërica e ujit. Në këtë mënyrë, sikurse un kam trajtuar tre bim ujore dhe tre bim toksore, ju mund mirë çfarë do të mjedisit dhe të trajtoni përsëri nga tre bim. Mjafton të zgjidhni mjedisin tuaj. Kjo është në dëshirën tuaj. Kjo ishte për këtë orë. Për orën tjetër, mirupafshim se do të flasim për gjallësat. Está zero.